Jam njeri i kompletuar, më ka sprovuar jeta me shumë çka, veten time se si jam e se ça natyre kam e kam treguar brenda shtëpisë. Nëse qëndroj nga nesër e tutje po në Big Brother, do duhet me lujt me një intensitet pak tjetër. Do duhet me lujt me një intensitet pak tjetër. Se nuk është Rogerti më i mirë se unë, që unë të dalë, Rogerti të rri. As Juela, as Brikena, as, jo. Unë mendoj që qëto sene e bojnë diferencën. E di, o vlla, e di, ti mendoj ashtu s'ka gajle. Unë thash, nuk Muj me konë gabim, po. Ti nuk je gabim, o vlla. Ti je më i mirë nga sa duhet. Gjoja që duhet. Je më i drejtë nga sa duhet. Nuk je gabim. Nuk është gabim ajo jotja. Ti je gabim, je gabim përballë vetes tënde, se vetes tënde i prish punë me këtë parim që do të ndjekësh të brenda deri në fund. Njerëzit e dinë se po është perfekt, valla, është në rregull. Është shumë në rregull.